ora kujt e fer ndërim. Nata lëviz hijet, tej në fund të oborit të prapëm, përbri barakës së vjetër, nën siluetën e lisit të vjetër. Lëviz një hije me snate, unë përmendëm, si prej një makthi e kakeq. Klithja një shpendi rënd qeth hënën, versirës i shpërthen plazmën. Tej e për tej, si në operacionet cesariane, stepëmit me ruar nga loja e hijeve, e rënia e gjetheve si lakuriq të vrarë, që vetmin ma përgjojnë në qa monolog të të sunget. Zvargur pri gjoksit tim, si stalaktite akulli që thyen me zhurmë, në ndritën verdhanet e një hëne të vdekur. Kush fshihet në këtë errësirë? Donjë brut që me kam kërkon drejtësi, donjë Hamlet në idolin e hakmarjes, apo ndonjë Jago që në skuta intrigash fshe shami. Nata me kishtërin të hollë, lëviz nga fytyra e hënës veli në një reje, e dritat verdhane që apitën në kopsht hijet lëvizin, brenda dhe jashtë meje. Me lodatve, se ma bëre kokën, kërthizën e fadi pse ma preve liksht, të isha një amfib më mirë do të ish, të paktën të shirat e iluzionet. Nuk do të më kafshonin si piranja në tru e shpreza, nuk do të ma tundon të mendimin. E drita, nuk do të mi lëbyr të syte bota, nuk do më shithe si eremit, padhe që këndon si në balada. Më lindi dashuria njeriut, gjithmonë unë djeva biri shiut, nuk do të qapitesha me bishtin e fshesës, e miku im poet në Kanada, nuk do të më shkruante. Nuk kemi si t'ja fshejmë njeri tjetrit atë bisht fshesë. Bisht që një thuaj më mirë, miku im, vëlla në fate nëm të përbashkët. Bisht qeni diplomuar në Universitetin e Tiranës, që botës i sillet anës e pas anës, që thurrime e ritme e vargje si fjane për detin që nuk i lan do të brengat. E njeri faciut, për ëndrat ngecura në drur te kalojmë kufit, për shamit e zezat në nave në yje, për babalarët që na presin në varre, për lepurin që struket në një guvë, si të ishte fëminia jonë e në përkambur. Jam lodhur për atë zot, jam lodhur atë dheu i i mirë, ti gjysma gjeli i mi artë pa kockat e gjyshërve, si ata dhe unë tretur në përbot, me kafka të thyera prej skamjes, e fatet të shqyera prej stuhis. Jam lodhur, kam frik prej vegimeve, ku ti lakuriq më shfaqesh, herë si hirushe e kolme, herë si kësull kuqe e pakët, herë si djele, herë si han, herë si shtrige, herë si zan, herë si e virgjëre, herë si kur, më mdheu i mi brisht prej andre. Në prerin të ndulem i rekur për gjumi, vdekur për një puthje, përvëluar për faqet, reshkur për buzët, maluar për gjoksin, etur për sisën tënde, e qumshtin tënd të bardh, që ma mohuan, atve legjend rozafe. Jam stin treshtimi, jam stin treshtimi, drit hënes bardhullet zgjuar prej makthit, të ikjes së verës, të ratisu në vjesht në ngjethe që vdesin, në lëndina verdhane pa dhënë ende shpirt, me njolla gjaku, spërkatur në qej, përhumbur në muzgje, i qëlluan nga rufet, jam shtërgi plagosur, i mbytur nga pikëllimi, se kur pas vjeshtës pranvera nuk vjen. Vagëllimi akshorit, bota e terit, i mohuar nga parajsa, i dëbuar prej ferit, me varnë të gjallë, pa varnë të vdekur, në rjet me rimangje, i përkundur si djet. Jam Konstantini, i
gjuar prej balte, i rënduar nga betimi i fjalës së dhënë. Jam kënga e gjallë, një shqep të vdekur, a Zoti në qiell nuk më merr vesh. Në qoftë lëngjetë ajo ndjenje zjarr që më afron, tek më hap portën e shpirtit e më thua: Mirarc, o mërgjimtar i kohës, se të ratisur shportën me lule shtrydhe, ta kam varur të portës zemrën time, të vogël aty do ta qesh. Atëherë, pas një gotë vere, nga i rubin që ona kreontin e marozi, pas grekeve të bugur ato të brelem, në shtratin tënë dëvimis, se dëshiruar e pas gjinët, do të prek formate jetës, do të roj pra për gjithmonë, mes gjinëve të tu të bardhë. Harkuar si dalgdet në brigjet e Adriatikut e të Jonit të përteje gjeut, si dy ishuj ciklopik të madhërishëm, sharrojnë përtej legjendës, shkërmoqur prej ngricave, e kafshuar prej erës, si grurës të re, që kanë embrion dashurin e djelit do të mbijem, si një pëllombi kaltër do të zbres në prak të vjeshtës, mes timolve të pjekur. Në degën më të lartë të pevës, do të shfaqet si erevit i shpirtit, pas tu i zdrovitse në përudët e botës. Do të mblidhem e në përvargjën, brifërim muzash poetiket, do të këndoj për flakjen e magjishme.